Në Rrëshen, Kryeministri Edi Rama bëri një bilanc të punëve të qeverisë. Në 44 muaj, tha ai, nuk janë bërë mrekullira, por janë hedhur themelet për ta bërë Shqipërinë shtet. Kemi dhënë për herë të parë si një qeveri e Shqipërisë që nga shembja e sistemit kaluar, provën se ky vend mund bëhet dhe Shqipëria mund bëhet shtet. Votën ai e kërkoi edhe nga demokratët, të cilëve u bëri thirrje të mos ia besojnë qeverinë ardhshme Lulzim Bashës, pasi e cilësoi kthim mbrapa për Shqipërinë. Luli e ka 12 saatin, zgjohet vetëm kur del në televizor, zgjohet para kamerave, fillon Republikën e Re ke kamerat, mbyllen kamerat, Luli është në gjumën e vjetër, nuk ka lidhje. Edhe në Rrëshen, kryeministri përsëriti se do të qeverisë vetëm dhe jo me të tjerë në prehër. Na duhet një vot kujdesi për t'i dhënë timonin Partisë Socialiste. Sa i përket kësaj çështje, kryetari i LSI Petrit Vasili thotë se fundi makinave me një timon dhe pa frena ka qenë gjithmonë i njëjtë. Po dëgjoj këtë teorinë e dy timonave. E kam dëgjuar edhe në vitin 1994 kur mbahej referendumi për një timon në një makinë blu. Fundi i makinave me një timon dhe pa frena ka qenë gjithmonë i njëjtë. Populli është aty, më i vëmendshëm se në 1994. Ka qenë komenti i Petrit Vasilit në rrjetet sociale, i cili po ashtu pretendon se forca politike që ai drejton do të kryesojë në zgjedhjet e 25 qershorit.